Gjejmë numrin e moleve të etinit ose acetilenit në 21 decimetra kub të gazit. Një moli çfarë do gazi në kushte standarde që këto kushte paraqesin temperaturën prej 273 prej 15 gradë Kelvin ose 0 gradë Celsius dhe shtypjen 101 prej 325 kilopaskale, kanë numër të njëjtë atomeve ose molekulave, që është i barabartë me numrin Avogadros, dhe ZHDR vëllimin e njëjtë, i cili është i barabartë me 22.4 decimetra kub ose litra. Ky vëllim pra quhet vëllimi molar. Hersi në mes të vëllimit dhe vëllimit molar paraqet sasinë e substancës. Duke zëvendësuar vlerën për vëllimin e acetilenit prej 21 decimetra kub dhe vëllimit molar prej 22.4 decimetra kub për mol, fitojmë vlerën për sasin ose numrin e molve të acetilenit në 21 decimetra kub, që është 0.94 mol.